Mosaro është moto që ka udhëhequr protestën opozitare në sheshin Skënderbej, protest që përkujton 26 viktimat e tragjedisë të 15 mars 2008. Partia Socialiste u bë nismëtare e këtij tubimi qytetar që filloi në orën 12 të mesditës nga Gërdeci për të ndalur në sheshin qendror të Tiranës, mbështetur nga Partia Socialdemokrate, Demokracia Sociale dhe G99. Në fjalimet e tyre përpara qytetarëve të mbledhur në shesh, kryetarët e partive në opozitë adresuan akuzat ashpra ndaj qeverisë. A e pat me çfarë kurajo dhe patrupsie kryeministri në një vjetorin e Gërdecit kërkon një mandat të dytë për të bërë një Gërdec të dytë. Në kulm të krizës shqiptare, a i flet për suksese. Duart e përgjakura të një klike gjakatare që nuk ngopet me pushtet, që nuk ngopet me para, që doli në krye të pushtetit në emër të luftës kundër korrupsionit, u bë simboli më i madh i korrupsionit. Ka kaluar një vit. Një vit ku shteti shqiptar jo vetëm i vrau shqiptarët, por shteti shqiptar akoma nuk ka kërkuar ndjes. Një vit ku shteti shqiptar akoma nuk ka dhënë drejtësi. Protestuesit kanë marshuar më pas në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Përpara asilisë qendrore të qeverisë, kryesocialisti Edi Rama tha se vendi ka më shumë se kur nevojë për ndryshim. Ai ftoi qytetarët të bëhen pjesë e bashkimit të madh që do të garantojë sipasi një të ardhme të sigurt për vendin. Ne si jemi këtu për të vazhduar luftën abuzive për pushtet, duke keqë përdorë plagët e njerëzve, po për dëshmuar vullnetin e një bashkimi të ri njerëzish, për të shëruar plagët e hapura nga abuzimi 18 vjeçar me pushtetin. U themi kundërshtarëve tanë pushtet, apo alatëve tyre, në opozitën e opozitës, se mungesën e tyre të vizionit e të ide për të ardhmen nuk e mbushin dot me mbaltën e me mlefin ndaj nesh. Dita e sotme nuk ishte asgjë tjetër, përveç manifestimit të dashurisë son, për vendin dhe për njëri tjetrin. Me këtë dashuri, ne do të ndryshojmë vendin dhe jetën tonë.